Dhe ky është finalizimi gjyqtarit të Visar Kastrati. Kujdes shumë. Ja mundësia për Prishtinën tani. Pozicioni është i rregullt. Blesa, rasti Blesa, 2-0. Të rishikohet VAR-i. Do të rishikohet VAR-i. Kjo prekja e fundit, kjo mund të jetë vendimtare. Ismet Monishit, vendimi definitiv, gol, 1-0 për Prishtinën. 1-0, Leo Trim, Kryeziu, këtë disponim të Armand Dallkut. I vlef shumë për kupën shtetërore. Ne shohim këtu, Blesa! Po, kjo nuk ka gozuar të ndonë skuadrës së Dugagjinit. 22 minuta loj, 2-0, shpejt do të avancoj. Shikoni, kjo nuk bën të ndonë. Shikoni vendosin e mbrojtjes së Dugagjinit. Kjo, me siguri se kështu, nuk e kanë përgatitur këtë ndeshje. Trajnerët Dallku në qytetin i cili është ndër të rrallët që ka shpëtuar nga bombardimet. Mundësia për golin e tretë. E, kjo është veç. Kjo është tani veç. Më duket se është fundosje. Minuta 50 dhe Prishtina tani më ka e përsi e cila duket se do t'jetë e pa arritshme. Endrit Krasniqi, mbetë 3-0, mundësia tani dhe 3-1. 3-1, ishte një gol krejtësisht i papritur kënë nga Ukrajina si Vladislav. Për ato është futbol interesant, djallë njerë. Me të vërtet gol i bukur është kjo. Me të vërtet gol i bukur nga Komutov, nuk priti fare në gjysmë volej dhe këtu portieri e qendër mbrojtësit. Dhe këtu mbyllet të gjithë shka. Prishtina, Dugagjini, 3-1,